Përshëndetje, përshëndetje gjithve, unë e sam Rina, boj Malisheves, të të kështjela, të kështjela Mrina nga Bubaveci, e ty, sot me 15 shkur të shqip, në kështjela, me pini kafe, shpirtrore, o, lusë zotin me pini kafe shpirtrore, të i liri, i senin e se kam këto i seni o mersim tartë nga ta po une sot arrita me shpyrt këto në kështjel Malisheves kjo në kështjela Malisheves po burët e verës me dhe që stila po në shkelqen shumë bukur shkelqen shumë bukur. Po, shumë bukur. Kështjela, restorant i mirë, ma i streq. Ma i edhe streq in Amerika. Same thing. Oh my God. Që kështjela. E, me kingjat. Që këto kingji. E, me kingja këtë. A horse, beautiful horse. Yeah.